Dita e Shën Valentinit ka të imbushur me njerëz shëtitoren bregdetare të Durrësit, që në orët e para të këtij 14 shkurti plot diell dhe me një klim pranverore, mira të dashuruar kanë vërsuar në shëtitoren simbol të qytetit, edhe dielli ka qenë sot një aleat i çmuarit të dashuruarve, duke rritur ndriçimin dhe ngrohtësinë e tij mbi mesataren e temperaturave të muajit shkurt. Është një Shën Valentin në kohë krize ekonomike, krize cila mund të ndikojë sado pak tek dhuratat dhe çmimi i tyre, por kurse si tek intensiteti i dashurisë. Sa po keni marrë dhuratën? Jeni e kënaqur nga dhurata e Shën Valentinit? Shumë, shumë. Ishte diçka shumë e bukur. Surprizë apo ju a kishte thënë më parë çfarë do të bëni? Ishte surprizë, normal, por ditën e sotme surprizë është diçka shumë e bukur. Është e bukur të bëhet dhuratë në kohë krize apo jo? Po. Faleminderit. Po ju i dhuruat diçka? Po, normal. Është reciproke kjo, normal. Çfarë përfaqëson kjo ditë për ju? Kjo është shumë ditë e bukur për mua. Është më lumtur, disa shkoi mirë me të fillimin tim. Është diçka shumë e lumtur. Shën Valentini është po ta studiosh në aspekt përgjithshëm, ka të bëjë me dashurinë mes njerëzve, ka të bëjë me dashurinë shpirtërore, ka të bëjë me dashurinë me kombin, me popullin, me njëri tjetrin dhe duhet kuptuar në aspekte të ndryshme. Pra një koncept shumë i gjerë se sa ai që dim praktikisht. Shën Valentini është dashuri, mirësi, prosperitet për paqe, për zhvillim. Jam shumë e lumtur, vetë kalet jetën sa më të lumtur me bashortin dhe me fëmijët e mi. Qyteti bregdetar i Durrësit ka qenë sot një destinacion festiv për të rinj dhe të reja të ardhur nga çdo skaj i vendit. Shën Valentini u njoh nga shqiptarët pas hapjes me perëndimin. Në kohën e komunizmit një festë e tillë ishte jo vetëm e ndaluar, por edhe e panjohur. Në diktaturë, një festë e tij zëvendësoi nga 1 maj, referuar kjo masivitetit në shëtitore, me ndryshimin e vetëm se atëherë bëj para tankesh, ndërsa sot bëhet para mimozash dhe trëndafilash.